Mamma të tillë si pemë zbukurimi, pemë drita fiçerizata, roqë të rektohet me asë në vetit rita. Nuk të joqë të rektohet asë në dojë mali që ka të bëjë direkt me festën. Nëse ka të bëjë direkt me festën, si që është bredi, ose pemën, ose ato zbukurime që i vinë në bredi, nuk lejohet absolutisht. Pra nëse ka të bëjë direkt me festën, nuk ka të nuk lejohet. Nësa gjërat e tjera, për shembull, mjellë, shqeqiri, djallë, e tjerë, po që edhe këto të përdorët, nuk përbën problem për tretarët në shumë. Nështë amandra, ose ushqime, cilat janë specifike të festës, që e bëjnë ndalimin me si fe, pra, për këtë fest, atëherë, nuk lejohet nga amandra të mësimë.